Ok, telefonii, mă. Mai telefonii două, să fac bine telefonii. Ce are probleme cu ea? Un, jam nazmi Boqa, kam një problem. Gruaja ime ka kanë e martume edhe një herë. Mas datë cilibrimit që kam bë, ka akuzu ish burri që ka pas. Dhe tash, pa e ditë, ka arë një gjobë 2.000 gjys lek për gjykatit për bakëtisje fëmijet. Tashi, ma kanë ardhë arrestua gruen, pa vetdije nuk ka ditë gjatë për gjobën, as për asë gjanë botë. Edhe a marë pa deklaratë për policisë Shkodrës. Fakta, ka braktisë ajo fëmijën që ka në parë? Nuk e ka braktisë, e ka qitë burë jashtë. E ka qitë burë jashtë. Edhe ka ike e ka lanë. A i ka bo pa dije braktisë e fëmijët. Ku e ka lanë fëmijën ajo? Ku e ka djerë burë jashtë? Te burë vetë. E ka lanë. Po në rastin ku e kënë arrestu, ku e në qëfar gjenë divenë? Në trakëpa? Në maternitet? Të shpia. A kënë gruja me fëmijën aty, me thjesht e rrëja për... Fëmija kënë 8 ditë. Pra 8 ditë pasi ka sjellë fëmijën e dytë që është arrestu? Po, po. Edhe është arrestu, po kur një letër. Qëfar kërkoni ju sot? Unë kërkoni... Unë apeli është i imi të lirojt gruja të vinë të fëmija. Kush kujdeset është për fëmijën? Për fëmijën unë, vetë, aktualisht. Kujdeset. Ku po e vuan të njën bashkëshortja? Bashkëshortja të burgu i grave në Tiranë. E kështë dirë kujdeset vetë për një fëmijë? Po, normalë se po. Normalë që po, që unë nuk ja di që ja dina e mu madhë me te. Po fëmine parë, pëse e ka lënë të ishë burri? E ka kërku veti burri me e marë, me e majtë. Asë që ka lënë drejtë mu përgjizë për te, asë me pikë me e pa me e taku, asë kur shfarë drejtët. Qëfar probleme shka pas në martesën e parë? Ka patur konflikte? Unë qëfar? Po normal, vetëm e se ka qitë jashtë, për ma shumë nuk e di. Për ma shumë nuk e di. Kërku aktualisht të atë kujtesin e për duhet ta ushej nëna me gjia, po qëfar si keni vepruar pas 8 vitesh? Me qumë është blemë, se normal se fëmija hek prej zinit. Edhe one kam pas fështirë me mësu 2 dit, fëmija ka ne të qa. Dersa arriti mu mësu, pa i prep nuk është mësu dherë në atë mos. A ka pas një njëftim? Asë ku qëfar një njëftim, në botë, nuk ka pas. Vesh thjesht, më ka marrë aparati vizionis në telefon, tha mu, ko e je, i thash të shpija, a ke tha nusin aty, po. Du më ardhë me të marrë, tha thjesht, ta me hilë, tha vesh një firme edhe me të prumë prep të fëmija, tha nënën. Oke, i thash të regull. Unë sa erdhë me të komersiati Shkodrës, direkt i qitë një letër, i thanë në firmo që aja e mori i letërën, edhe ma kanë marrë këshut, që një zëkë si i këpërdurët, ma kanë marrë edhe, mi kanë donë gjanët e saj edhe, që kanë pahë grunë ma. Sa është dhe një bashkë? Kus kujdesit për fëmin që i jeni këta? Vajza, e vdajt, unë e kam konatën, pa është në punë, nuk ka mundësi më marrë. Sa është dënu bashkëshortja? Është dënu 1.20 ditë. Për fëmijën e parë, ka vendim gjykate? Nuk i... Që ka vendosë gjykata për fëmijën e parë? Ke i dini? Ja, nuk kam dini. Nuk kam dini. Për që arrestu, ka me një akuzë? Për akuzën një theshtë e kanë thonë vetëm braktisje fëmijët, ka që kanë thonë. Gjyqë ka qenë në pranish në bashkëshortja? Me ishë burën tëtë. Nuk e di. Ja. Nuk ka marrë pjesë? Ja. Ja. E në gachëm ju të mba një lëfmin e parë bashkë me fmin tjetër nëse bashkëshortja është dakord kur dalë? Po. Ja kam bërë këtë kërkesë. Shikur jam të mojtë këtë edhe për atë përgjitim. Normalë se e fmin e... Isaj është... Tash, po fjallin tash një kohë si, më thonë, kja është absurde. Me lo dhe ditë të shpija, kja është absurde, as kam një. Më të mërë se të mërë. Po jam më bëdë truni dhe që nuk gjej kërë qëfar drejtet, kërë kënë? Ja, kështu është.